kudo në qytetin palestinez të Nablusit që pankarta që ndërojnë dëshmorët të rinjtë e strofës së luanëve, një grup i ri militantëve palestinez që sulmojnë ushtarët dhe civilit izraelit. 10 rantar janë vrarë ose arrestuar gjatë muajve të fundit. Banorët e Nablusit thonë se i adurojnë ata si luftëtar të lirisë. As long as the occupation exists, për sa kohë ekzistoj pushtimi, të rinjtë palestinezë dhe madje edhe fëmijët do të vazhdojnë të luftojnë. Ne po e luftojmë pushtimin në forma të ndryshme. Ne ekzistojmë dhe të ekzistosh do të luftosh. Ne luftojmë pushtimin me çdo formë të mundshme, me gur, me armë, me çfarë do që mundemi. Gjatë vitit 2022 u shënuan nivelet më të larta të dhunës izraelito-palestineze në më shumë se një dekadë, me vrasje në më shumë se 150 palestinezve dhe mbi 25 izraelitëve. Në përgjigje të një vale sulmesh palestineze, rreth 6 muaj më parë, ushtria izraelite nisi një goditje kundër personave të armatosur në qytetin e Nablusit dhe Jeninit në Bregun Perëndimor. Sot ushtria vazhdon inkursionet e saj të shpeshta në zonën e Nablusit për të arrestuar militantët me bastisje që shpesh kthehen në përleshje vdekje prurse. Vllai im u vra nga një plumë në kokë. A ishte në pragun e derës së shtëpisë së tij. Pati përleshje me ushtarët izraelitë dhe ata që luan në kokë. Izraeli është përgjegjës për rritjen e tensioneve. Ata na pushtojnë dhe kryen bastisje gjatë gjithë kohës. E formuar në Nablus rreth 6 muaj më parë, strofulla e Luanit nuk është e lidhur me grupet militante palestineze më të njohura dhe kundërshton autoritetin palestinez, të cilin e sheh si bashkëpunëtor me Izraelin. Palestinezët vendas thonë se situata e vështirë ekonomike dhe papunësia e lartë i ka bërë këta të rinjtë të dëshpëruar dhe të shqetësuar se politikat e qeverisë së re izraelite të ekstremit të djathtë do të rrisin vështirësitë dhe konfrontimet e dhunshme. The resistance of course will increase. Yes, because yani according to rezistenca natyrisht do të rritet, sepse sipas ligjeve të fizikës, çdo veprim sjell një kundërveprim. Është normale. Është normale të presësh që gjërat përkeqësohen. It's normal. Yani, it's normal to expect that things will go worse. Izraeli e sheh grupin si një organizatë terroriste. Zyrtarët ushtarak izraelit thonë se ajo është mbështetur dhe financuar nga Irani si një alternativë militante ndaj autoritetit palestinez. Ata donin të ushqenin dhe të sponsorizonin një grup të ri që nuk e dëgjoj zërin e autoritetit palestinez. Ata mund t'i armatosin dhe ndoshta do t'jetë grup i radhës që do të luftoj kundër Izraelit. Pra këta marrin njerëz që humbasin punën për shkak të autoritetit palestinez që ishin shumë të zëmëruar me autoritetin palestinez dhe filluan të kontrabandojnë armë, veçanërisht nga Jordania, dhe Jordania nuk është aq larg nga Nablusi. Qeveria e re izraelite e vijës së ashpër është zotuar të mbajë një qëndrim edhe më të ashpër kundër militantëve palestinez. Palestinezët thonë se nuk do të ndalojnë së luftuari dhe shumë presin që përleshjet të shtohen.